Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit Ju Flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe në këtë edicion të emisionit ekskluziv të kryeqytetit. Sot do të flasim për shtrejtimin e çmimit të shërbimeve të cilat ofrojnë kompanitë e ndryshme dhe ndërmarrjet publike në kryeqytet. Flasim për rrymën e cila pritet të shtrejtohet nga dhjetori, pastaj edhe në shkurt. Kemi edhe ujin në cilin është dashur të mbahet një debat publik për të shtrenjtuar tarifat dhe po ashtu është kërkuar që të shtrenjtohet edhe mbeturinat. Do të kuptojmë po ashtu se çfarë po ndodh me projektin e edhe në fakt premtimin e kryetarit komunës zotri Shpend Ahmeti për shpërndarjen e kifleve në shkollat e kryeqytetit. Zyra regulatorit të ujit ka vendosur që për 3 vite mos shtrenjtohet uji, ani pse ishte kërkuar nga KRU Prishtina. E njëjta ka pak gjasa të ndodh edhe me rrymën. Kesi ka kërkuar shtrejtimin në dhjetor me 7% e në shkurt me 30%. Beturinat po ashtu do të shtrejtohen nga 4.70 në 6 euro. Kiflet e qumshti më nuk po shpërndoa në shkolla tashë një vit, kjo si pas komunës për shkak të pandemisë. Disa nga zënësit i kërkojnë e ekzekutivi aktual ja ka lënë qeverisë së re të vendosë nëse do të shpërndoj për sëri ushqimin në shkolla. Kuzhina qendrore është bërë me objekte rinë në lagjen Ulpiana me kushte më të mira. Tani kuzhinierët gatuajnë për 2100 persona, fëmijë të institucioneve parashkollore e të tjerë, e me menyn më të pasur. Tani kjo kuzhinë është ndruar në ndërmarrje publike të Prishtinës. Agan Hajdar Hoxha ka përgatitur një kronikë nga e cila mësojmë se cilat shërbime do të shtrenjtohen. Uji, rryma dhe mbeturinat. Në fakt, cilë është çmimi për sa përqind do të rritet, sepse që do të shtrenjtohet tashmë vetëm se është njoftuar. Kompanit autobuseve të linjave 7B, A3A 24 yjet dhe 5-shi i kanë shtrejtuar biletat që nga java parë nëntorit, nga 40 në 50 cent. 10 cent më shtrejt. Këtë gjë, Izet Ismaili, kryetari i shoqatës së transportuesve publiko-privat, po arsyeton me rritjen e çmimeve të materialeve harxhuese për autobus. Arsyjat janë të shumta. Po arsyjat bashkë për ngritje në çmimit është ngritja naftit, ngritja e çmimit gomëm, dëvajra, të mirëmbajtjes, të pjesëve, që nga lidhni drejt për drejt, por dhe kosta jetës për gjithësisë dhe artike u ngritën, e bileta s'ka qenë ngritën që nga viti 2010, tash të më honë, ka orë momenti për shkak ngritje, e të kostës gjitha shpenzime që jenë bonë, edhe përshka që kompanit nuk jenë të mujtën mimbulu vetën, jenë dytyru që ta ngrisin çmimin për 10 cent. Ky thot se u dytyruan të arrisin çmimin e biletës përshka këtë shpenzimeve të mëdha e të hyrave të vogla, sepse ndryshe i preste falimentimi. Shpenzime kanë e edhe të hyra pak, por kjo njëherë nuk do të ndikoj në çmimin e biletës së udhëtimit të autobusëve të trafikut urban. Ju njoftojmë se trafiku urban është ndërmarrje publike komunale dhe autoritet regulativ për caktimin e tarifave dhe çmimin e biletave është aksionari, gjithsesi Kuvendi Komunal i Prishtinës. Ende, Kuvendi Komunal i Prishtinës me përbërje të re nuk është konstituuar për të vendosë për çmim. Por ajo që po kërkuat është të shtrejtohet fatura rrymës. Kec ka bërë kërkesë në zyrën e regulatorit të energjisë që për muajin dhjetor të rritet çmimi. Si pas dhënësës të kësaj zyre, Adelina Mortezaj, bordi aktualisht ende është duke i shurtuar këtë kërkes e më pas do të dalin me një vendim. Sikur energjia elektrike, edhe mbeturina do të faturohen me shumë të re. Nga 4 sa ishin, ato do të kërkohet që të bëhen 6 euro. Dashtë e padashtë jemi dëshmitarë të realitetit që kanë pësuar rritje drastike të gjitha çmimet e produkteve. Këtu hynë edhe kompania pastrimit që faktikisht mund të themi që pëson nga këj fakt, për arsye se është rritur çmimi derivateve, ku dihet që derivatet janë lënda bazë për kryen e shërbimit të largimit të mbeturinave, pastaj çmimi gumave, çmimi pjesëve rezervë të kamioneve, çmimi kamioneve e çmimet shumë të tjera që ne e kemi domosdoshmërisht të kryjmë shërbimin e largimit të mbeturinave. Po ashtu duat të potencoj faktin që
krohas rritjes së çmimit në treg, punëtorët e kompanisë pastrimi me rrogat momentalisht që i kanë është pamundur të mbajnë familjet e tyre. E këto rritje qytetarët po ankohen se do ta thellojnë edhe më shumë krizën ekonomike. A kem kushte? Nuk kem kushte. S'mujna mi përballu. S'mujna mi përballu. Dikush ndoshta ka, po dikush nuk ka. I përballon dyqysh, dikush s'ka. Ndoshta unë e kum pa vetë në qytet para disa dite, njanin të ushqyën e kantën e mbeturinave në qytet. Nuk është e mirë se këtu jenë rroga shumë vogla. Ne nuk kemi Gjermani, se atje edhe mund ngritë rruga ma, dhe këtu është shumë kesh, po fatin e kemi qështu shkame. Ne me prodhu së prodhujmë. Ne ja kemi njës pej fillimit me marë malë sërbis. Unë për veti, hala 5-0, blesi kompetyr në pej në autonomës. Një lajmë të mirë qytetarve, po ja jep zyra regulatorit të ujt. Për shpenzimin e ti, s'do të paguat më shtrejt. Simbas projekcioneve, për momentin ku jemi, por para finalizimit, e se finalizim bëhet në datën 31 të këtij viti, ne nuk parashojmë rritje të shpenzimeve, respektivisht nuk parashojmë rritje të normës së tarifave të ujit qoftë për konsumator shtëpiak apo ata jo shtëpiak. Çmimi i faturës së ujit do të jetë i paluhatshëm edhe në 3 vitet e ardhshme. Hana Selimi përmes kronikës së saj do të na tregoj se si duket kuzhina qendrore nga e cila kuzhinë furnizohen me ushqim qerdhët e kryeqytetit. Punojnë për mira persona. Këta kuzhinjer gatuajnë për fëmijët e institucioneve parashkollore e punonjës të sektorit publik në kryeqytet. Vendi ku ata punojnë është më ndryshe. Është i ri e me kushte më të mira sa i kishin më parë në një objekt në Gërmi. Unë kur të vinë punë, mas pare, veç që veshi garderobën, edhe dalë të kazanat i nisi me njëherë milëshu ventilat, mi a fillu punës, të këtu më vinë punëtort. Unë e vinë ora 6. Punëtort të më vinë 6 të gjysë. Kur është flugu maj madhe punës? Kur keni mas shumë të punë? Flugu maj madhe është prej 6-ve të i 9. Edhe prej 9-ve të i 11 të i të shpërndatë edhe drika. Drejtori kësaj ndërmarje publike të komunës së Prishtinës, Soko Lukaj, tregon se nga e shpërndajnë ushqimin e gatuar në këtë kuzhinë. Janë 8 kushte publike, 8 në bazë në komunitet. Në kuadrët të këtëne qerdheve furnizime ditore që bënë, që shpëndanë, të më thënë prej kësaj kuzhine janë mesatari është 2100, shpëndatë shujta për 2100 fëmi, edhe dërsa për këto qendrët e të moshuarve, ku merën edhe marën ushqim personat në nevoj, dikun rrëth 500 shujta në ditë. Ukaj thot se angazhimi punonjësve nuk mungon, anipse tani kanë më shumë punë se më parë. Puna me ushqim është vërtet që është e ndihshme dhe ka sfida të mëdha për arsye të madhe pasi që kemi të bëjmë me fëmijë. Janë krijesë shumë e ndihshme dhe sigurisht që duhet një apostat edhe shihet që aty ne duhet. Por ne punojmë bazë të më thënë, produktet i përpunojmë në bazë të më thënë të për uzimeve që i kemi marrë nga nutricist, po duke bazuar edhe në uzimet administrative që i ka përgjësi agjensioni edhe në aspektin e sigurisë të ushqimit. Kuzhinjerët thonë se punën e marrin me përgjësi, anipse është goxha stresuese, sidomos kur afrohet ora kur duhet të shpërndahet ushqimi në vendet të caktuara. E ka disa vite që tashmë kuzhina qendrore është bërë edhe ndërmarje publike lokale dhe se janë në procedurat e fundit për kompletimin e ndërmarjes.
Në këtë kuzhinë qendrore janë 35 punëtorë që janë në objektin e ri që nga viti 2017, derisa ky objekt që ishte dikur i braktisur u shëndrua në kuzhinë moderne. Tani zonja dhe zotri juftoj të ndiqni rubrikën Ecina për Prishtinë. Në të gjitha shkollat e kryeqytetit në komunën e Prishtinë, sot ditë e premte është organizuar në fakt Domfest aktivitet kulturor për të shënuar ditën e pavarësisë së Shqipërisë 28 nëntori 1912, e tash në 2021 i bie që data 28 të jetë ditë e diel kur gjitha shkollat janë në pushim. Por sot ku jemi këtu në shkollën e mesme teknike, pra 28 nëntori në kryeqytet, nuk ka asnjë organizim për të shënuar këtë ditë. Kreçka është organizuar, është që stafi i shkollës do të shkojë në një ekskursion në Maqedoni e Shqipëri. Këta flamu janë vendosur përgjatë bulevardit Bill Clinton këtu në kryeqytet dhe të vetmit janë, të cilët tregojnë, simbolizojnë se këtu ka një fest për shënohet dita e pavarësisë Shqipërisë. Ndërkohë në rrugët tjera nuk janë vendosur kësi flamuj ose asnjë simbol tjetër. Kemi pyetur komunën e Prishtinës nëse kanë vendosur ndonjë dekorim dhe nëse do ta dekorojnë për të dielën, por ata kanë thënë që nuk kanë organizuar ndonjë gjë. Anjëpser në disa nga rrugët e kryeqytetit, sidomos ato në lagjën qendër, janë vendosur flamuj kombëtar. Është shumë e çuditshme në rrugën 28 nëntori, e cila gjendet në lagjën Dardania, nuk është vendosur asnjë flamur kuqezi. Këto janë disa nga punimet të cilat janë punuar nga nxënësit e shkollës Ismail Qemali këtu në kryeqytet. Me datë 28 nëntor, kjo shkollë ka dhe ditën e themelimit të kësaj shkolle. Sot nuk kanë bajtur mësim që është e premte, për ndër të ditës së shkollës, por as të hënë nuk do të mbajnë mësim, ashtu si që të gjitha institucionet publike, besa dhe private, duhet në fakt, të kemë pushim për ndër të ditës së 28 nëntorit, ditës së pavarësisë së Shqipërisë. Kjo shkollë sot ka mbajtur një mini koncert dhe aktivitete të ndryshme kulturore për të shënuar këtë ditë. Në mesin e tyre janë edhe këto punime, si dhe ky vizatim që le është mjaft i veçantë i një nxënësi të klasës së 8 të kësaj shkolle. Të nderuar miq, sot në studio do të flasim për energjinë elektrike. Edhe kjo, ndoshta pas muajit prill të vitit të ardhshëm, do të shtrenjtohet dhe do të flasim në studio pikërisht për këtë çështje. Do të mësojmë se sa përafërsisht sa përqind do të shtrenjtohet rryma dhe do të diskutojmë për mundësitë alternative që qytetarët të ngrohen edhe të përshpenzojnë energjinë për nevojat që i kanë, por duke kursyer. Tëftuar në studio, kam zotrin Viktor Buzhala, i cili është zëdhënës i Kecit. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Po ashtu, kam tëftuar edhe zotrin Lulzim Syla, i cili është partner i projektit në kompanin Elen, e cila kompani merret me, themi, me eficiencën e energjisë. Zotri Syla, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po e nisim me ju, zotri Buzhala, në fakt gjatë javës,
kemi pas ndërprerjet e energjisë elektrike në disa lagje të kryeqytetit, në disa ka zgjat më shumë, në disa më pak, por ka qenë çështje gjysmë ore, një orë, ne derisa edhe në 3-4 ora. Mundesh më na tregu se cila ka qenë arsyeja, ka pas defekte apo tash ti veç është duke u ngarkuar rjeti dhe qytetarët duhet mësohen me këto? Jo, kanë qenë ndërprerje të planifikueme. Ne kemi qenë duke bërë një mirëmbajtje të linjave të tensionit të mesëm dhe si rjedhoi është dashur që të ndërpritet energjia elektrike. Kjo është bërë për të përmirësuar shërbimin, për të rritë sigurinë e furnizimit me energji elektrike gjatë të dimrit dhe pas shqyrtimit të gjitha daljeve, pas revizionimit të tyre, mirëmbajtjes së tyre, është ndeshur energjia elektrike. Ne kemi njoftuar gjithë konsumatorët përmes mediave, gjithë inkurajoj të të shohin mediat kur kanë njoftime apo edhe webfaqen tonë zyrtare ketzvizenergji.com ku ne paraprakisht 48 orë më herët i publikojmë të gjitha njoftimet për ndërprerjet e planifikuara dhe do të jenë të njoftuar me kohë. A mund të kemi ndërprerje të shpeshta të energjisë gjatë sezonit të dimrit? Si është situata? Ne kemi bërë gjitha përgatitjet maksimale, presim që furnizimi të jetë i rregullt, i mirë. Sigurisht që nëse vazhdojnë të ngrohen me energji elektrike qytetarët në kaq masivisht, atëherë mund të paraqiten vështirësi mbi ngarkesa në sistem, cilat mund të shkaktojnë ndonjë ndërprerje të dhunshme, pasi që nëse trafot dhe përqësuesit mbi ngarkohen, nxehen te mase, ata në mënyrë automatike sistemi qet do të thotë dhe bën ndalesën për të ruajtur asetet në mënyrë që të mos diçen. Kemi kësi raste, kemi pas në Prishtinë shumë, ne kemi intervenu gjatë vitit të kaluam, veç kemi fillu dhe kemi bërë dyfishimin e kapaciteteve, si që keni raportu edhe ju, dhe tashme gjithë shka në ato zona akute që kanë qenë, sidomos pjesa lindore e Prishtinës, është regulu dhe presim që ato me ngarkesa të evitohen, mirë po në ndonjë rast tjetër, në ndonjë lagje tjetër mund të paraqitet. Pra ju po thuani që qytetarët ngrohen me rrymë? Pjesa dërmuese, po në Prishtinë jo dhe aq, pasi që dihet që ekziston edhe termokosi është mjaft i shtrirë, mirë po në nivel vendor dhe në zona tjera po. Zotri Syla, është ministrja e ekonomisë, zonja Artar në Rizvanolli, e cila ka kërkuar që qytetarët të gjenë alternativa tjera të ngrohje, sepse si pasaj ka një krizë energjetike dhe si pasaj ka mundësi që të kemi ndërprerje të shpeshta të energjisë dhe qytetarët duhet të gjenë alternativa tjera që të ngrohen. Na e thuani pak, ju lutem se si mund gjenë alternativa tjera dhe pastaj do të flasim më për çështjen tjetër. Është vërtet, fillimisht duhet të bëhet transparente për gjithë edhe qytetarët, po edhe për mediat, edhe për se problemi i energjisë elektrike është problemi i trashëguar edhe prej jo vetëm për kësaj qeverie, po edhe për qeverive të kaluara dhe kjo paraqet problem në vete për shkak se nuk është investuar sa duhet në funksion të gjetjes alternative të burimeve tjera apo alternativave tjera për ngrohje, për përtërim të energjisë elektrike, për ngrohje, dhe më thonë, kultura e qytetarit tonë ka qenë që të ngrohet me energji elektrike për shkak se energji elektrike është e lirë. Është e vërtet që çmimi i energjisë elektrike në Kosovë është më i lirë në rajon, edhe kjo ka bërë që për një periudhë gjatë shumë familje në Kosovë pa mundësi të gjetjeve alternative e kanë përdorë energjinë elektrike për ngrohje. Ministrja në këtë rast në pamundësi për me dhonë alternativat shpejta edhe konkrete është detyru që me gjetë një shprehje, një alternative cila është ma e thjeshta, i lutemi mos hargjoni shumë energjinë elektrike për ngrohje, që në parim është ekologjike në vetë, po në momentin kur nuk ka ngrohje, atër qëfar duhet bëjmë, janë alternativat janë të kufizume, në që se flasëm për një intervenim të shpejt. Intervenim të shpejt i bjen që ty për me pas mundësi me ngroh, duhet tjetë një kaldo e cila mund tjetë me pelet, mund tjetë një pump termike e cila edhe jo do në kod dhe i sa të instalohet, se nuk instalohet më anë dite,
duhen të instal, mund të instalohet për shembull pajisje të tjera për ngroje që mund të përdorë me dru ose me briket, por krejt këto janë investime kapitale të cilat individi, familja apo biznesi nuk mund t'i marrë mbrana dite. Prandaj edhe si alternativë që fatkeqësisht tek ne në kompani kanë ardhur disa ose kemë dëgjuar se kanë ardhur disa klientë që kanë shpjeguar dëshmërinë që fatkeqësisht me kalu nga peleti në konsum të energjisë elektrike për ngroje. Dhe më thonë kaldat që kanë qenë me pelet, i kanë ndru, edhe kanë ble kaldat elektrike për me ngru me energji elektrike se në fund ditit që ka ra ma lirë, për dy arsye në një se i ka proceset e komplikume dhe vetë peleti duhet të organizim depo, duhet pastrim, duhet blerjet sasist ma dhe gjadimrit. Këtë këto e kanë bërë që në fund ditës ka sakrifiku në shtatë për një kosto ma të lartë të ngrujes, edhe e ka marrë kaldan, e ka zavëncu me kaldan elektrike, edhe sot kem konsum të malë të energjisë elektrike, se ne në bazë të dhënave që kem dëgju nga klientë dhe nga familjet, me mija kaldan që kanë qenë është me pelet, ose mos të të projë me mija, po me qindra kaldan që kanë qenë me pelet jenë këty në kaldan elektrike. Edhe kjo paraqet problem vete. Ta dëgjojmë zotrin Buzhala. Zotri Buzhala, cilat janë dhënat që ju i keni? Zotri Sylas apo na tha që është rritur edhe ju e thatë më herët që në fakt qytetarët tani po ngrohen më shumë me energji elektrike, na tregoi edhe shembujt. Ju çfarë keni vërejtur vit pas viti edhe besa dhe gjatë fillimit të këtij viti dhe gjatë këtij sezoni ka dashur në fakt e kemi kohën e mirë, nuk është se janë temperaturat të ftohta shumë. Çfarë keni vrejtur? A mundet që nga kjo ngarkesë që po thuhet të kemi përsëri probleme? Shiko, ne kemi bërë matjet, normal që i bërë matjet vazhdimisht, dhe në bazë të tyre del që në muajnë të torë, kur veç kanë fillu nga pak të ngrohen qytetarët me energji elektrike, rritja është 18% nga të torë i vitit të kaluar. Dhe më thonë, sepse matja duhet të bëhet për periudhën e njëjtë, pasi që gjatë verës është shumë, e konsumë shumë e vogël. Ndërsa, në nëntor, është rritur edhe ca, përshkon në 21%. Të thëtë, po flasim për rritje bajagit të madhe. Dhe kjo sa do të ndikoj? Kjo ndikon një jashtë zakonisht shumë. Pse? Sepse ne jemi duke e ble megavatin nga 300 euro. Qysh tash, kur jemi në nëntor, kur jemi me temperatura 10 gradë ose 15 gradë Celsius, konsumi është duke te i kalu në kohë piku prodhimin vendor me 200 megawatt. Dhe të tëtë me mbi 20%, dikun afer 30% është duke e te i kalu në kohë piku, që ka në nënkuptën, gjithë ajo energji elektrike duhet të importohet nga jashtë me çmime astronomike. 5 fish më të larta se sa vitin e kalu. Në më po flasim për çmime 5 fish më të larta. Mund ketë munges të energjisë? Po insistojnë në këta, sepse ju po thuani që është drejt. Shiko, tash është kriju task forca për energjetike në nëmbrellën e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, ku janë të gjithë aktere të kyqur, edhe ne pa dyshim që jemi aty, do të gjejmë zgjidhjen me të mirë të mundshme, dhe sigurisht që presim që qytetarët ta kenë shumë me të lehtë, sigurisht që se cili nga ne duhet të balafaqohemi me krizën, duhet ta i dhajmë se cili kontributin tonë në mënyrë që kjo të i kalohet sa me lehtë. Dhe tëtë vetëm mendesia kolektive është ajo që ne na zhvillan, na dërgon një hap tutje, dhe jo ajo individuale ku e ka ma lehtë të ngrohe me rrimë, për ngrohe me rrimë. Ka alternativa, është fakt i ceki edhe zëtri në fjalë, nuk është abuzuse nëse një familje kosovare me të armëna mesatare apo për standardin europiane dhe të varfëna vendos një kalda në shpinit e vetë 32 kW. Për endim të gjithkun bot ka fabrika që nuk hargjojnë me te përse 32 kW në orë. Ndërsa këtu ju vendosin kaldat me energji elektrike 32 kW. Kjo e mbingarkon njerëz zakonisht shumë sistemin dhe ka një kosto maramense. Aktualisht nëse blehet ajo energji nga jashtë, kostoja është maramense. Ne kemi ndërmarrë një fushat agresive me ndihmën e medjave, duke përfshi edhe televizionin tuaj, që ka i falenderojmë, në mënyrë që impakti të jetë sa më i vogël dhe rritja të jetë sa më e vogël. Pse? Nëse ne kursejmë, dhe të të shkojmë mbi kostën, dhe të të shkojmë, importojmë më pak, atëherë impakti është më i vogël. Pasi që blejmë më pak energji me 300 euro megavatin.
Sepse në fund të ditës kjo energji duhet të mbulohet dhe mbulohet nga konsumatorët, sikurse ndodh për çdo mall në secilin vend të botës, për secilin kompani. Prandaj kursimi është jetik. Po, duhet të përdoren, druri është përdorur, gjithmonë normal duhet me kujdes, duhet me planifikim, pasi që druri është energji e renovueshme, po nëse përdoret me një planifikim strategjik, dhe jo nëse prehet pa kontroll. Peleti, gjithashtu si nën produkt i drurit, pastaj mund të përdoret dhe në baza individuale edhe gazi natyror, pasi që, por sigurisht duhet të jetë i standarde, pasi që të ne shitet gjithë shka mirë, po duhet të ketë kontrol, duhet të ketë rritjet e cilësis, rritjet të sigurisë. Të gjitha këto që po i përmendi këto alternativa janë shtrejtuar, deri në 60 euro është metri i drurit, metri kub, edhe gazi edhe të tjerat, po ta dëgjojmë Zotrin Syla, cilat janë alternativa që ju i propozoni që qytetarët ti përdorin për të ngrohur? Nëse jo me përdor rrymën, atëherë me çfarë? E thash edhe më herët që çmimi një metri kub i drurit është rrit, pastaj qytetarët duke e po që rryma po ju vjen shtrejt, pastaj edhe druri, çmimi drurit është rrit, i gazit, i naftës, alternative kanë qymyren. Dhe ajen do të ambientin, por është shumë lirë. Çfarë propozoni ju? Para se të kalojmë të alternativat që mund të përdoren për ngrohje, duhet përmend edhe një fakt se cili është arsyeja e rritjes të konsumit prej vitit kaluar këtë vit në muajin tetor ose nëntor me 19 ose 20 ose 21%. Një prej faktorëve kryesorë, besoj që i pajtohet zoti Buzhala, është që nga viti i kaluar deri tash janë shumë ndoshta mbi 500 njësi banesore në gjithë territorin e Kosovës, që i thëjmë si banesa treja që i ndërtu në për lagje ndryshme të Kosovës, e cilat fatkeqësisht përveç disa lagjeve caktume në Prishtinë, në krejt territorin e Kosovës ato lagje nuk kanë furnizim me ngrohje qendrore, që realisht janë detyruar gjithashtu me përdorje energjisë lidhike. Një pjesë e tyne nuk kanë lanë aso gjaqe, e një pjesë e tyne e madhe nuk i plotësojnë standardet në fushën e eficiencës të energjisë. Problemi nis këtu. Do më thonë, ne si komuniteti biznesit kemi insistu gjithmonë që të krijohet kodi ndërtimit. Mbi bazën e kodit ndërtimit ti përcakton kushtet themelore, bazike, esenciale, të cilat nuk guxon një biznes që do të ndërtojë një shtëpi apo biznes, në kushtet minimale që janë të eficiencës për izolim, për dyrë, për dritare, për trashësi të stiropollit, edhe detaleve tjera teknike, me cilat ti me automatizëm e bën që nga 10-20% eficiencë, ti e rrit masën 70-80%, edhe i bjen që një farmyre në periudhën gati, po thuj se 10 mujt dimrit, 10 mujt vitit, ti e ki temperaturën konstante në shpe. Vetëm kur ka acar të madhë, kur ka treshëra të mëdhaja të gores ose të ftoft, atëherë ka nevoj për një ngrohje të ledhë, për shkak se shtëpia vetë vetiju, toka e ofron qatë ngrotësi nga pjesat geotermale, e ofron qatë ngrotësi që një farmyre shpia nuk ka nevoj për ngrohje tepër. Por kur izolimi është katastrofik, atër automatikisht, jo veç me 30 kW, po edhe me 50 kW nuk mund është me ngro një shtëpi e cila është eftot. Cila është zgjidhja me gjendjen aktuale, zotri Syla? Cila është zgjidhja për gjendjen aktuale në cilën jemi? Sinqerisht, alternativat janë shumë të kufizume. Alternativat janë shumë të kufizume për shkak gjendjes dhe financiare të familjeve. Një fakt interesant është përmend nga kece, nëse zgaboj ka dalë si informacion që pothuaj se gjysma e fakturës, gati 45% e energjisë elektrike shkon në ngrosin e ujit sanitar, dhe më thonë tek bojleri që e qujmë na. Edhe tash, alternativa tila për me ujë konsumin do tishte që të përdorej, ose të subvencionoj, ose të hiqej të vëshreja për produktet që janë me konsum tilë, ku ndikojnë drejt për drejt fakturën energjisë elektrike, të ke fundit nëse ka nevoj me medalë dhe me një fushat e cila i nxit qytetarët me ndru bojlerin e vjetër me një bojler të ri i cili harxhon 5 fesh më pak në shta, edhe i cili kish me rezultu me faktur shumë atojt, edhe një pjesë të energjisë kish mujt pequj për të keq, kish mujt me përdor për ngroje, por alternativat përveç peletit, përveç briketit, përveç gazit në rastet shumë specifike, përshka këse ka koste infrastruktura me gaz edhe ka rrezikun e vetë, mbetet
fatkeqësisht është qymyri, po qymyri me format që kemi përdorur shtëpitë tona është i kancerogen për shkak se gjithmonë jemi përdorur shporet shumë klasik, të cilët edhe aty në një mënyrë dinë më morë dhe kanceri, se lemo që krijon ndotje të zakonshme. Kështu që i kemi pompa termike, si alternativë shumë e mirë, cila për 1 kW jep 4 kW energji termike ngroje. Domethënë i kemi edhe pompat gjeotermale që janë kosto më të lartë, po që kryjnë një funksion jashtëzakonisht mirë, po gjithmonë ato duhet më planifiku gjatë verës më bo, jo më bo gjatë dimrit, për shkak se na veç i kemi hyn fazën e dimrit gati, edhe një muaj, kështu që alternativat për me intervenu shumë shpejt, përveç masave të kursimit që janë me sqarime adekuate, qoftë nga ana e kecit, qoftë nga ana e ministrisë, me intervenu me një kampanjë e cila i tregon që ku mund të kursej, kur mund të shfrytëzoj energjinë më të lirë, këto do të ishin edhe disa detale të cilat do të ndihmonin qytetarët se jo të gjithë i dinë se kur është energjia më e lirë, ose nuk i dinë se cila pajisjeve elektrike në shtëpi harxhen më shumë energji, edhe kjo do të bënte që në mënyrë ta kalojmë më lehtë sezonin e dimrit. Po ku është problemi? Problemi është që prap ne do të supozojmë që jemi vitin 2022. Prap nëse nuk ndërmarrim tash diçka, siç kemi propozuar për shkakun me instalu sisteme termike për ngrohjet ujit sanitar, kemi propozuar sisteme solare që i ulin shpenzimin e energjisë elektrike. Këto sisteme janë të shtrenjta, këto sisteme për një familje? Jo, sistemet termike për shkakun që në mas të madhe deri në 80% kishin me zaventu këtë bojlerin e famshëm që i harxhon deri në 45%, nuk e kalon më tepër se 1.000-1.200 euro investimin. Kjo 1.200 euro për një familje do të ishte e përballueshme për shkak se edhe bankat ofrojnë kredi që janë deri me 15% kthim mrapa të fondit investues, kështu që në një mënyrë nëse qeveria do ta heqte edhe TVSH-n për këto produkte për familje, i bie që të jetë një çmim shumë i arsyeshëm dhe çdo familje do t'ja vlente që ta instalonte një sistem solar apo një sistem termik për ngrohjet ujit apo prodhim të energjisë elektrike. Zotri Buzhala, ta dëgjojmë Po, e kuptuam, zotri Buzhala, sa qëndroj, do më thoni, dha disa alternativa, zotri Syla, i përmendi, po... Duhet ta evitoj fillimisht një keq kuptim. Kur themi të mos ngrohemi energji elektrike, nuk e kemi fjalën për banesat kolektive. Fatmirësisht pjesë e cekun fillim, pjesa më madhe e banesave kolektive janë Prishtinë dhe pjesa dërmuese e tyre ngrohen nga termokosi, ndërsa ne si shoqëri nuk është që banojmë shumë banesa kolektive jashtë Prishtinës. Pjesa më madhe janë në shtëpi. Pjesa më e madhe janë në shtëpi, pjesa më e madhe e kosovarëve jetojnë në shtëpi private. Po. E janë ato shtëpi, jo që kanë izolim të keq, por shumica janë tre kotshe, kanë gjysmën e hapësinave që nuk ju duhen asgjë dhe i kanë të pabanueme. Mirë, po tash është vonë të flasim për to, se po hyjmë ndihmën, jemi në krizë një herë. Dhe sa i përket pajisjeve brenda shtëpisë, bojleri harxhon 45% atëherë kur nuk përdoret ngrohja. Ndërsa nëse përdoret ngrohja është ajo që merr 75% të shpenzimit. Ndërsa nëse kombinohet edhe me bojler, atëherë sigurisht shkon 90%. Sa i bjen nëse ngrohet, për zëm, një shtëpi, një dikun 90 metra katror, 100 metra katror, një mesatare, sa mund të vi fatura, sepse dhe ankon që edhe fatura ju vje shumë shtrejt. Ajo varet nga shumë faktur, nuk mund të themi një çmim të caktuar, pasi që varet izolimi asaj shtëpie, varet çfarë temperature lëshon, varet çfarë kaldaje ka, sa hapsina, si ngroh hapsinat banuese, për shembull, në banesën time kam një dhomë që nuk e ngroh fare. Se së mduhet, e laj, e ngrohe vetëm një dhomë dhe salonin, pasi që nuk është që kam me banesë shumë bave, po ashtu e kam të organizume dhe nuk e ngrohe, ndërsa nëse ngrohen gjithë hapsinat, sigurisht që është vështirë të pështojnë në 100 euro. Kur është rryma më e lirë, për gjithë qytetarët që duan të përdorin për larjen e robave, të enve? Rryma më e lirë, gjatë dimrit, është nga ora 22 deri në orën 7 të mëngjesit. Sa është më lirë? Është dikun 50% më lirë. 50% më lirë. Dhe tëtë përflasim për një rrim bajagit madhë, dhe edhe aty mund të bartet konsumi i ngrosit përkacisht i bojleri që njëtë bopu. Dhe tëtë të ngrohet atëherë, nëse ka nevojtë që përdore gjatë ditës, dhe pastaj një gjysore ma heret mund të lëshohet. Po ne lëshohem gjatë gjithë kohës, dhe gjatë gjithë kohës hërgjën.
Edhe kjo para se të problem, ose pëse të më lëshohet dy orë para se të përdoret. Sepse është shëndrimi energjisë elektrike në energjitë termike është shpenzusi malë. Dhe të të aty po paguin mas shumë të kosovarët. Është paralajmëruar nga ZRE-ja që në fakt është vendosur që deri në prill mos të ketë rritje të çmimit të energjisë. Çfarë do ndodh pas prillit? Apo ende nuk është marrë një vendim për fundit? Jo, ne kemi aplikuar për dërguar të jashtëzakonshëm, sepse shqyrtimi i rregullt është në prill, kemi aplikuar për shqyrtim të jashtëzakonshëm, kemi kërkuar rritje diku në 7% dhe presim që ZRE-ja të merrë një vendim para 1 dhjetorit në mënyrë që tarifat e reja të hynë në fuqi me 1 dhjetor. Sa cila është kërkesa me tarifat e reja që keni vendosur? Kemi kërkuar për 7% rritje. 7%. Tash aktualisht. Mirë po, nëse vazhdohet me këto trende të çmimeve që janë në botë dhe të konsumit që po bëhet brenda, atëherë nëse shkon edhe blok njësia bëni në revizion të planifikum nga një shkurti, atëherë impakti do të jetë shumë e madh dhe presim mund të jetë edhe 30-40%. Pse ka shumë? Sepse janë rritë mënyrë enorme çmimet e importit, çmimet në botë kanë hyrë gjithkund, po flasim për 5 fishim të çmimit, jo për 1 fishim ose 2 fishim ose diçka, po për 5 fishim. Dhe kjo, nëse ne e blejmë gjysmën e energjisë për konsumatorët tonë me çmim 300 euro megavatin, ne nuk mund të vazhdojmë ta shesim 68 euro megavatin. Cila është zgjidhja, sepse nëse shtrejtohet edhe uji është kërkuar shtrejtohet veturinat? Zgjidhja më e mira që ne jemi duke i inkurajuar, duke i lutur konsumatorët tonë, gjithë qytetarët e Kosovës është ta kursejnë energjinë elektrike, aty ku kanë mundësi. Ne e dim se në ndërtesa dhe të kaqe, ku nuk ka termogos, nuk kanë mundësi. Mirë po, aty ku kanë mundësi ta bëjnë këta. Sepse e lirojnë barën tonë, e lirojnë barën e rritjes e çmimit në këto nivele. Dhe sigurisht se gjithë jemi okej, gjithë e kemi më të lehtë. Dhe më thonë, në këtë mënyrë shpërndahet përgjithësia. Dhe jo vetëm unë dua të ngrohem me pulla, e marrin kaldat nga 32 kW, i lëshojnë ato, ndoshta nuk e kanë as të izolu me shpinë fare, i ndërtojnë shpinë ka 3-4 që si tash me asë që vynë asë gjë, tash shka ndodhë, ne jemi para një situatë ku zdo vit në Kosovë shtohen 30.000 konsumatorë, ndërtohen 30.000 njësi të reja banesore apo hapsira banuse, ndërsa i kemi zdo vit tuj se 20-30.000 banuar ma pak. Një pjesë do të të është ka ndodhë një çudi këtu. Një disbalans. Një disbalans total. Fatkeqësisht, planifikimi urban i komunave nuk është adekuat në pjesën më të madhe, ndoshta nuk ekziston fare. Zotri Syla, çfarë do të bëhet tani, sepse po e shohim në fakt nuk na dha një lajm të mirë, na tregoi zotri Buzhala që edhe energjia elektrike do të shtrëngtohet një herë në dhjetor, pastaj ka gjasa dhe në shkurt. Shiko, ZRE-ja vendos, po... Zyra regulatorit e energjis, po me që ta të ketë si ka bërë kërkesën. Zotri Syla? Si pas raportit të acerit të Komisionit Europian, i jipet një analizë që trendi i çmimeve të energjisë elektrike do të bjerë gjatë muajve të kuartalit parë të vitit 2022, që i bje se mund të shkojnë ndoshta deri në 150 euro, 140 deri në 100 euro gjatë verës, por që kriza thelbësore është mes nëndëdhjetorit, janarit edhe shkurtit, ku ndoshta nuk do të ketë ndrim drastik, për shkak se një numër të madh të problematikën kryesore e krijojnë vendet e Evropës veriore, për shkak të ndikimit të gazit rus, edhe ato janë një prej indikatorve që edhe e rritjen energjinë elektrike në gjithë tregun evropian, edhe reflekton tek ne. Pra ndaj, mund do që edhe të ketë rënje të çmimit të energjisë elektrike, po kjo mbetet më po tek mas shkurtit, kështu që një farmyre i bjen që kecin në bashkëpunim me qeverin duhet baza javore të ketë korespondencë për adaptim edhe për sinkronizim të asaj që me pas sa ma pak ndjeshmëri ose sa ma pak ngarkes të qytetarit fundit apo të bizneset, me qëllim që me shpresë dhe termocentralit Kosova B ndoshta e ka një alternativë për me shty pak remontin, nëse nuk e ka mundësi me shty remontin atër, është pak pik kritike se në zonat faktume dhe mund të ketë reduktime. Ne jemi të përgatitur që mos ketë reduktime,
por presim që impaktit të jetë bukur i madh. I lusim edhe njëherë konsumatorët, i lusim që aty ku kanë mundësi të përdorin forma alternative. Besoj që ka mundësi. Gjithë e kanë nga një shpëret që mund të mbushin dru. Printemi, për shembull, vazhdimisht ngrohen me dru. Po, është pak problem, të ashti kjo, me ungrohen me dru, se një dhe ungrohet, tjetër as ngrohet. E kanë shumë me letë, se edhe ata të lëshojnë në galda, po nuk dojnë, dëshirojnë të kursejnë, dëshirojnë e kanë atë traditën e kursimit dhe e vazhdojnë në atë njërë. Pse të mësë vazhdojnë ashtu? Nuk mund të ngrohen gjithë qytetarët me energji elektrike, pasi që është barë e ranë, e ceka është dhënimi sistemit. Përpos që ka kosto të lartë aktualisht, jashtë zakonisht të lartë, nuk e dim të da do tjetë kosto, shpresojmë që të bjerë, sepse edhe ashtu impakti atër do tjetë shumë e letë. Ne sigurisht që jemi duke u taku, jo në baza javore, po në baza ditore me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, me gjitha akteret energetik, jemi duke i diskutu në njërë të vazhdueshme cila është zgjidhja më e mira, si të veprojmë dhe të ecim tutje. Të shohim se çfarë do ndodhë tutje, ne do të përcjellim dhe të shpresojmë mos shtrenjtohet shumë rryma, sepse edhe të tjerat janë shtrenjtuar, edhe shërbime tjera, edhe ushqimet, po të shohim se çfarë do të bëhet, shpresojmë që edhe do të rriten rrogat, si në sektorin publik, ashtu edhe në privat, sepse ndryshe, përballimi është goxha e vështirë. E dim dhe jemi duke bë maksimumin që të optimalizohet sistemi, të mrim të një gjendje optimale, ku se cili të jep kontributin e vetë në mënyrë që ta përballojmë sa më lehtë. Do të shohim se çfarë ndodh, ju faleminderit shumë për kohën, zotri Buzhala. Një kuriozitet në përfund e kësha nda me juve edhe me qytetarët, shumë interesant është Gjermania gjatë viteve 70-ta, kur ka pas problemin e ngjajshëm të njëjtë me problemin ton që kemi tash, i ka subvencionu edhe ka nxit inovacione në fushën e përdorimit që shë keni pavën në familje tona në vitet 80-ta, 90-ta kanë qenë ato e lindë, ato të stufat e mdhaja me tulla që i kemë pas, se cila familje në Gjermane e ka pas nga një asistufe, edhe prej orës 10 deri në ora 7, ajo me qëpim për gjysë më lirë, është mush me energji, edhe gjatë kohës, gjatë ditës është shudzu, dhe më thonë që aje energji termike që është akumulu në kodrë që aty në ngrozve. Do të shohim se cila është alternativa. Konverzimi energjisë realisht përmes e lindave, po s'duhet t'i bëj reklam askujt, përmes e lindave sigurisht që është i mirë se ardhën, pasi që gjatë natës kur ne kemi sistemin më pak të ngarkum, kur kërkesa është më e vogël, dhe kur shtojnë përgjysmë me lirë, mund ta bëjnë akumulimin e nxehtësisë dhe gjatë ditës të ngrohen. Do të shojmë se çfarë do ndodhë. Ju faleminderit shumë zotri Buzhala, zotri Syrla, ju faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Ndërsa tani ju ftojmë të dashur të ndjekim një kronik tjetër dhe do të mësojmë se çfarë po ndodh me premtimin e kryetarit të komunës Shpenda Ameti, kjo shpërndarja e kifleve në përshkolla. Në fakt është ndërprerë që vitin e kaluar për shkak të pandemisë dhe ende nuk është duke vazhduar. Se çfarë po ndodh e kuptojmë në vazhdim. Ushqimet e pijet gjatë qëndrimit në shkollë duhet i marrin me vete. Kështu veprojnë tash një vit nxënësit e shkollave në komunën e Prishtinës. Kiflën e qumshtin që u jep te komuna që nga pandemia e ndaloi. Spari pandemia ka qenë e pa planifikume, e pa parashikume, s'ka që mire, pasta edhe tjerat pasoj e kanë qenë. A ka pas interes e prejnëzantve për mi konsumu këtë ushqem që është ta? Tash e ka fillu mësime i plot, po. Kam pyet disa herë nxënësit, pse më thua se tash nuk po bin kifle. Por kishte edhe nxënës të tjerë që nuk e konsumonin ushqimin që u asilte komuna, dhe mësim dhënësit çdo ditë një sasi të konsiderueshme të kifleve e qumshtit elinin anash në përdepo. Fillimisht dy javë të para kanë qenë konsumimi i plotit gjithë nxënësve, por shkolla jonë ka një numër të madh të nxënësve dhe pas dy javëve ne kemi pas kogja problem, sepse është dashur me i hudh ato kifle të cilat kanë mbet, sepse fëmijët fillun edhe mos me ngrën. Megjithatë, disa prej fëmijëve përsëri po e kërkojnë ushqimin e komunës. Na tashti po marrë me prej shpis këto, ama me ndoj që ma mirë me pru kifle, se si për shambull, shoqaj me bankës që sot nuk ka ardhë, dikush ka morë diqka
pizza, kështë, e tani aja, thejke, që a kisha pas shef edhe nështë, tani ma mirë për me morë kifre, tani ajde në krit njej, gati me hangër për mës me rjak mu kërkash. I kena hangër, po ka, ndo njëherë i kena morë me vitin për me hangër në qëto pizza. E kena pritë mësusin me, mësiana ka thonë nështë, kanë më në pruma vëmë. E në komunën e Prishtinës, thonë se furnizimi u ndërpreqën nga marsi viti 2020. Furnizimi është ndërprerë për shkak të pandemisë dhe vendimeve të qeverisë për vijimin e mësimit, nga njëherë online e nga njëherë me prezencë fizike dhe në mënyrë të kombinuar. Derisa akoma ekziston vendimi për masa në shkolla dhe rrezikohet mundësia e infektimit, furnizimi me kifle nuk vazhdon, pavarësisht se mjetet buxhetore ka. Ekzekutivi aktual thotë se gjithçka mbetet në vendimin e qeverisë së ardhshme të komunës. Nëse ata duan të vazhdojnë me shpërndarjen, parat i kanë të ndara ashtu si kontratat. Nderuar me shtë emisionit ju fletë Prishtina, ka që kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Mos haroni se gjithë minutat e këti edicioni mund t'i gjeni në YouTube duke kërkuar i fletë Prishtina. Kronikat veçmas i gjeni në YouTube dhe në Facebook duke na kërkuar po me këtë temër ju fletë Prishtina. Na gjeni edhe në portalin klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.